Pas gati 2 vitesh pandemi, universitetet hapin të hënën dyert për studentët në nisjen e vitit të ri akademik. Pas shumë vështirësive, si pasojë e pandemisë shkaktuar nga virusi COVID-19, ne po kthehemi në auditor për të vijuar mësimin normalisht. Një vendim i vështirë, por i duhur. Mbarvajtja e këtij viti akademik do të varet shumë nga sjellja jonë në raport me masat mbrojtëse. Ndaj ju drejtoj me një lutje për të qenë të gjithë kujdesshëm në respektim të këtyre masave. Ndaj duke shprehur bindjen se të gjithë do të tregojmë pjekuri dhe korrektes, uroj dhe njerë suksese dhe bëj thirrje të u drejtojni qendrave të vaksinimit që janë të ngritura në çdo njësi kryesore të Universitetit Tiranës. Përmes një mesazhi në rrjetet sociale, ministri i Arsimit Eviskushi përsërit apelin për të vaksinuar, duke e theksuar rëndësinë që ka ndjekja e leksioneve në auditore. Më lejoni edhe njëherë që të ftoj të vaksinohet secili prej jush që nuk ka patur mundësi deri më tani, sepse ne besojmë që universiteti nuk formon vetëm profesionist apo shkencëtar të fushave të ndryshme, por formon qytetarë të një shoqërie, dhe kjo është e pamundur të realizohet duke qëndruar përpara ekranit të një kompjuteri apo telefonit celular, por vetëm nëpërmjet ndërveprimit me pedagogët tuaj, kolegët dhe duke u parë sy më sy me njëri tjetrin. Prej fillimit të pandemisë, studentët kanë ndjekur studimet e tyre online, ndërsa rikthimi në auditore ka qenë një kërkesë jo vetëm e tyre, por edhe e stafeve akademike.